Në shkollën jo publike nënshkruesi pavarësisë në Bisefa u zhvillua bashkëbisedimi mes nxënësve dhe mësuesve në kuadër të ditës së librit. Nxënësit treguan autorët dhe librat e tyre të preferuar dhe mesazhet që kanë nxjerrë. Lexoj për argëtim, një mënyrë se si të eksploroj diçka që kam interes. Përmjet librave duket sikur kam vizituar shumë vende, shumë personazhe, kam mësuar shumë histori dhe shumë mesazhe që më kanë ndihmuar shumë për jetën. Shkon në një botë tjetër, në një vend tjetër, jashtë realitetit që ne kalojmë përditshëm, nga një lodhje e përditshme në një argëtim shumë të bukur. Duke lexuar librin ne arrim të imagjinojmë situatat që ndodhin me mendjen tonë dhe shkojmë në një imagjinatë pa shfrenuar. Unë zakonisht me dëshirën time lexoj për kënaqësi, por vepra që ne duhet të analizojmë në shkollë dhe që më kanë pëlqyer janë për studime që ne të mësojmë shumë për jetën tonë, por dhe përgjithësi ato që ne lexojmë për kënaqësi na mësojnë se si të silemi në situata të ndryshme. Kemi funksion praktik dhe stilistik. Te funksioni praktik ne arrim që të marrim informacione rreth një çështje apo teme të caktuar, ndërsa tek funksioni stilistik Përjetojmë të bukurën, e shijojmë atë. Në shumë libra mund të gjejmë veten dhe ta zbulojmë dhe ta kuptojmë më mirë këtë, që do të na ndihmojë shumë për të ecur para në jetë duke besuar në vetvete. Libri është si terapi. Pas çdo gjëje që ndodh gjatë ditës time, kur futem lexoj, zhvendosem në një botë tjetër, ku shoh diçka tjetër, komplet ndryshe nga jeta ime. Librat kanë një fuqi që kur i lexon, ata të mbërthejnë dhe të mbajnë aty dhe nuk të lënë që ti të dalësh nga ajo botë. Dhe gjithmonë mendoj që mund të mësoj diçka akoma më të re, mund të ndihmoj shumë, kështu që thjesht lexoj. Po. Momentalisht po lexoj për një zhvillim timin personal. Nga përqen her pas here të arratisemi, pashtar nga realiteti. Dhe libri na jep shumë një të mundësi. Mësuesit inkurajuan nxënësit që të vazhdojnë leximin, pasi libri është miku më i mirë për ta dhe koha që lexon një libër është shumë herë më e rëndësishme dhe me vlerë se koha që harxojnë në internet. Unë i quaj të pafajshëm nxënësit përballë asaj sfide që është teknologjia dhe që ka bërë tërheqjen e vëmendjes. Dhe këshilla që u jap nxënësve është në vend që të shfletosh një faqe rrjeti social, shfleto vetëm një faqe libri në ditë. Tham që libri është një burim i pashtershëm, kështu që është një burim i nevojshëm, por përtej kësaj është rruga më e mirë për të njohur veten dhe për të kuptuar se çfarë duam të jemi, të cilët duam të jemi. Kështu që gjithmonë keni pranë vetes një libër dhe gjithmonë udhëhiquni nga një libër. Libri mbetet gjithmonë ushqimi më i mirë shpirtëror, përveç atij ushqimit fizik që konsumon çdo njeri. Ai është patjetër duhet shoqëruar dhe me leximin sepse ai presupozon ushqimin shpirtëror të çdo njeriu. Të rosh atë mos trosh. Kjo është çështja. Me lart të zhvallëtur përpara losh, hobe, shigjeta fatit të tërbuar, atë përballshin dhe të turbuthen me shnar, e fundi japësh. Të vdeç, të flesh, jo më, dhe me një gjumë të mbarosh. Çdo zemërdhëmbje, mira tronditje që trupi për natyrës trashëgon. Janë një qëllim që duhet dëshiruar me gjithë shpirt. Të vdeç, të flesh, andofta të ndërosh. Hesh tani, e bukur Ofeli, ëngjëll, në lutjet mëkatet mi kuto të gjitha.